Arrestimet e dy ditëve të fundit bërë në drejtim të disa sipërmarrësve vendas krijon një situatë paniku dhe pasigurie. Krijon precedent serioz duke e kthyer biznesin në tabelë lehtësisht të goditshme. Në mënyrë absolute, dhoma e tregtisë dhe industrisë inkurajon dhe nxit krimin ekonomik, prorin dhe gjithë sistemin e drejtësisë për të hetuar të gjithë veprat penale në fushën e biznesit, por nga ana tjetër duhet të jemi të kujdesshëm për të ruajtur integritetin e sipërmarrësit shqiptar. Jo pa qëllim, ju referova kushtetutës në trajtimin si të barabartë para ligjit, nëse për sipërmarrësit shqiptar nuk hezitohet të futen në burg në bazë të një hetimi paraprak të bërë, duke i ulur dhe reputacionin në treg, në ndryshim raste të tjera ku nuk ndodh që të merren masa më të rënda siç është ajo arrestet në burg. Edhe në këndvështrimin juridik, dhënia e kësaj masë sigurie është e pavend, pasi është në shkelje me kriteret që përcakton Kodi i Procedurës Penale. Së pari, të paktën sipas të dhënave të dalë nga prokuroria, kjo vepër penale ka 2 vjet tashmë që është e konsumuar. Dhe së dyti, ajo vepër penale tashmë nuk paraqet rrezikshmëri shoqërore, nëse është e konsumuar dhe nëse është e faktuar. Pa u futur dhe pa folur për kriteret e tjera që përmend Kodi i procedurës penale, që është mundësia e largimit të personave të arrestuar apo dhe dëmtimi i provave.